shumë të ndjeshëm. Shumë të ndjeshëm për realitetin. Dhe asnjëherë nuk janë kursy për ta thënë ashtu siç është realiteti në çdo kohë. Edhe unë prandaj jam shumë krenaq jam nga i vend dhe domethënë unë çdo shkodran që njoh sot, çdo person që po bëj shkodrën më të marrë. Jo, jo, me të vërtetë çdo shkodran që unë njoh është me të vërtetë një njerëz qytetar që e thot mendimin e vet ashtu siç është. Pa. Siç është. Tani kjo kultura e madhe në Shqipëri që është një dilemë e jashtëzakonshme gjatë gjithë kohës. Është korçë apo shkodër? Se janë gjithmonë ballë për ballë. Shqipëria është një mozaik kulturash, nuk ka lidhje. Përpos faktit, po jemi shkodra dhe korça. Shkodra dhe korça, thoshte një pedagogu im, Niko Kanxheri, thoshte kështu. Niko, po, pedagogu dhe im. Po, mbas me. Ka që me njëri dhe ty e. Sa e kam dashër atë figurën, zot. A i thoshte, që se harta Shqipërisë është kjo, thoshte shumë bukur, dhe shkodra është këtu, dhe korça është këtu, duket sikur për para shumë viteve ka qenë kështu harta Shqipërisë. Është njësoj. Dhe kanë të njëjtin logjik, po. Dhe kanë grafik. Dhe me të vërtetë janë dy qytete me shumë kulturë, me shumë traditë, me shumë romantizëm, me shumë... Se Nikot ka dhe mësit. Të dyja janë shumë të zhvilluara, është vërtet. Edhe po ta shoh pa për ashtu qytete tjera, por më qesë pyetë për po ne mund të japim përgjigjet edhe duke bërë një dialog të dy, edhe flasim të dy. Jo, mirë, po ideja pa tani... që mos na ngelet hati qyteteve tjera, por më qesë pyetë për Shkodrën dhe për Korçën. Mendoj se janë dy qytete që i kanë dhënë shumë këtij vend, i kanë dhënë art, kulturë, sport edhe çdo gjë. Prandaj të mora dy epiqendra kryesore. Por që un prap, nga që jam nga Shkodra, prap panoj atje, domethënë dy shtyllat, domthonë ose tre, po dy shtyllat kryesore që ka Shkodra është sporti dhe arti, teatri dhe stadiumi, i them unë nganjëherë. Është dhe trashëgimia kulturore etj, po këto dyja janë pikante. Domthonë Shkodra pa këto dyja pa njërën do kishte çaluar dhe do kishte rënë. Ka një dashuri të madhe për sportin, ka një dashuri të madhe për artin, kulturën, pra për humorin. Në çdo moment atje ka një person që ta bën një batutë, ta thon gjë siç është, nuk ta çojnë për një njerëz tjetër, e ke gjithë direkt në sy. Kjo shpjegon dhe karakterin tim që e kam kështu. Po na foli çik për Shkodër. Drejt e drejt, pa është e vërtetë. Është e vërtetë. Në Shkodër gjonat duken krejt qart. Vazhdo fund. Krejt qart, po jo se nuk është momenti domthonë me. Pse? Jo, ideja është po se po flasim ju, po flasim për janë shumë qartë dhe është për mua, për mendimin tim. Jo se kam lindur atje, jo se ashtu, po është fat i madh me lindur në një vend me një kulturë të jashtëzakonshme, me një e para herë me gjeografi të frikshme në kuptimin e bukurisë së saj, i ka të gjitha brenda një qyteti, nuk po i bëj reklam se ajo dihet, por nga ana karakteriale Shkodra është shumë e qefit, është shumë se është problemi vetëm te Barceleta, se nga njerë thuj Shkodra, Barceleta, jo, Shkodra nuk është vetëm të gjitha. Ka palë, detë, një qenë, është e këngës e poezis, e gjdo gjëje. E folklorit. Në nga ka prodhu këngëtar pa fund. Në 10 këngëtar, ti i njef 3 Shkodran pa tjetër. Në futbolist ka prodhu pa fund. Aktor, pa diskutim fare që ne kemi parë për filma, e shumë e rralë. Shkrimtar e tjetë. Ma bë pyetjen me dhe njerë? Kështu që do doja të thehesh në atë kohë në qytetin tim të lindjes. Dhe vendlinja është shumë e bukur. Unë do doja tani pyetja është a e kuptova pyetjen? Nëse do kthehesh në pas në kohë në cilin vit do shkoj edhe pse? Unë kam shumë shkurt, në fakt pa dashur që të bie në lëshime dhe të filloj dhe të qaj tani, po mua më mundon shumë një vit që nëse do të kthehesh pas në kohë, do ta organizoja krejt ndryshe, jo në mënyrën se si unë zgjodha që të bëhem nën, po në mënyrën se si do të doja që nëse ndodh ose refuzoj të përgjigjem. Por viti 2013, kur lindi Anajsi, mua më bën pak melankolike, sepse është jo gjithçka, po kalon atë pyetjen e parë që bëm, po. Ti pas ke pas dy gëzime në një vit. Në vitin 2013, do të mbash mend. Që në ndodhër 2013? Deshe me shku me kryeministin hapësirë.
Po doja të shkoja njërë në apsirë. Po, pra, po, e ke, po, në 2013 ti ke pas dy gëzime në një vit. Po, çke, po, çke, ja. Po, dhe qeshin pas e bëjt. Po, dhe qeshin pas. Pas e shkoj, pas e bëjt realitet. Jo, më një realitet e tjetër, për të kujtova, që gëzimi tjetër ke pas. Ua, sa interesant, shumë e bukur kjo. Së kishe shku mendë. Jo, së më kishe shku menja, e shikon për që. Sarore, në si. Ua, je i frikshëm. Je i frikshëm. Por do duhet kthesha në vitin 2013, pa komente të tepërta në këtë darkë, do them në një moment tjetër. Por, rëndësia që jemi mirë. Me shnet. Me shnet. Ti fatin të jem shumë i sinqert në këtë gjë. Se jam dhjetë, më të më kam peng, më kam betë peng. Më falë, zatim. Okej, më vonë, më vonë. Më kam betë peng, unë gjithë të kësha, do më duha të kthejem në në muaj mbrapa. Sigurisht që sepse baba im ka ikë vetëm për një aspirin, që do të thot, vetëm për një trashë i gjaku. Do më thonë, në doja të thesha në muaj mbrapa, dhe minimalisht i bëhet, sepse unë me atë bëhet debat gjithmonë, sepse ishte tip që edhe, si ta them, edhe për gripi nuk pinte as i lloj ilaçe, ishte nuk pinte kur ilaçe, dhe unë zihesha gjithmonë me këtë bëhet debat, atë bëhet analiza të gjitha. E do doja të thesha në muaj mbrapa, ta merja me zorë në thonjza, dhe ti bëja analiza të gjitha dhe ti jepja atë aspirinën dhe ai tishte midis nesh. Sepse realisht e shumë i fort dhe i kishe shumë rrugë për të bërë, ishte që ditën e fundit, do me thënë një orë para se ti ndodhë të ajo gjë, po flisën kamerë, ishte çdo gjë në regull, ishte perfekt çdo gjë, e kupton, thjesht për një trashë gjaku. Çfarë moshe kishe pa? 63 vjeç. Sa i ri? Dhe ishte shumë në regull, do me thënë ishte trupi im, bënde çdo gjë. Dhe më kam bërë pengë, e kupton, më kam bërë pengu i madhë, sepse nuk arriti të më shikonte me fëmijë dhe mua më ka mbetë pen kjo gjë, e kupton? Pavarësisht sepse unë përgjithësitë e tjera jam i gatshëm t'i përballoj për sa i përket gjërave, po më ka ngel peng sepse jo se iku shumë i ri, po nuk e gëzoj të gjitha gjërat, nuk më pa mua me fëmijë, kupton? Ai kishte fiksim këtë gjë që i shikonte mua me fëmijë. Do të shohim mos i marr. Jam shumë i sigurt, do të di që është. Unë flas gjithmonë atë, domethënë. Lart edhe qeshet me ne. Flas gjithmonë atë. Po ti kuçë bukur Allah që 4 ditë para se t'iku babi. Unë isha, ke parasysh, ty të ka ndodhe vetë dhe di shumë mirë dha. Unë e mbaja shumë vetën, sepse isha krau i shpizë dhe po ta lia unë vetën lanë gjithë, e kuptanë, sepse unë jam mashkulli i vetën në familjen time. Edhe mbaja shumë vetën, po qaja shumë brënda ose qaja në përcepa, e kuptanë? Dhe më doli në ndër, të shpia ime, jo të shpia e vetën, më doli në ndër, i qeshur shumë, dhe erdi më përqafoj dhe unë aty qava me lotë gëzimi dhe u qlirova komplet. 4-5 ditë kur ndodhi gjëja, e kupton që iku. Edhe mua më ka dalë shpesh, më ka dhënë shumë mesazhe në ëndër, e kupton? Dhe unë e di që është aty. Dhe unë realisht e kam peng këtë gjë. E kam shumë peng sepse si të thash edhe një herë, më pa të plotësuar, më pa të arrir në të gjitha ashtu si donte ai, po thjesht nuk më pa me fëmijë. Motrën e pa, motrën e vogël e di që ka të sigurt, por që nuk pa mua me fëmijë dhe unë e kam fiksim, sepse të gjithë do ikim një ditë. Po patjetër. Kjo është rrugë. Prindësh i dhimbshëm kurdo që ikën, më lejo të them pa. Unë her pas here humb dhe këtu në shtëpi nëse shikoni që ri vetëm humb dhe u mbaz sepse është e freskët gjëra dhe unë ndonjëherë ikja dhe më shëura, si domethën. Ikja në fier i thaf shtëpis që kam çik punë në fier vetëm veja se flisja me atë, më kupton veja të vendit të Vareza dhe flisja me atë. Dhe them drejtën deri diku më mungon shumë kjo gjë. Iki e hum këtu situatën, e kupton? E hum komplet, futem i zym, po e kap direkt sepse janë gjëra që ndodhin, e kupton? Nuk çfarë dhe më mungon kjo gjë. Prandaj duhet të kthesha se s'bën para nën muajsh, sepse ishte shumë i fort, nuk është se e pristin këtë gjë. E mbyllin si tem këtë gjë. Mund të them një shprehje që ashtu po ta dramatizojmë gjithë situatën. Jo, është e kaluar, thjesht mua më ka mbet pen, e kupton? Është e kaluar. Sepse ju referove dhimbjes tënde në dy pyetje radhazi dhe nuk dua të prekesh edhe të na prekesh dhe të qajmë të gjithë. Jo, më nuk është për të qarë. Duke ju bashkuar, jo, sepse kjo është diçka, unë dje Juli kaloi një situatë duke qarë dhe shkova e pudha në faqe, dhe i thash, për qarë qanë, kur Zefi është lartë dhe thot, imagino, është duke u qesh, që jam lekë të barë, qarë po vërë mërë plak, e kuptonë, është duke u talë gjithë kohën nga lartë, dhe unë është vërtetë, gjithë e mendojnë që po, dhe unë kështë e mendojnë gjithë, e vërtetë, dhe Zefi është duke, atë janë gjithmonë, është e sigur të ajë. Dakor, po. Është sigurt. Është më bukur. Pyetjen tjetër. Ti kujtoj fjalë i përshëndesim njerëzit tanë që na shohin. Përshëndesim. Ato që si kemi. Padyshim. Atë po hapun për të tres, ka problem. Ka problem. Hapi ti dhe